Situata e krijuar nga përhapja e koronavirusit ka prekur shumë familje në nevojë, për të ardhur në ndihmë ka nisur dhe shpërndarja e pakove të paraushimore për pensionistët, kryefamiliar dhe familjet në nevojë, për të përballuar kështu situatën e krijuar nga rreziku i virusit COVID-19. Ne do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë drejtorin e emergjencave civile, zotin Haki Çako. Zoti Çako, përshëndetje, faleminderit për këtë intervistë. Përshëndetje. Deri më tani, si ka shkuar operacioni shpërndarjes së ndihmave? Atëherë që në momentin e parë të shpalljes së pandemisë, qeveria shqiptare ndërmori vendim, një nga vendimet më të rëndësishme për ofrimin e asistencës në të gjitha shtresat dhe përmarrjen e masave për të qenë prezent në banesa ndaj shtresave në nevojë në kushtet e epidemisë shkaktuar nga COVID-19. Në këto kushte, me vendim 236 datës 19.3.2020, është vendosur ngritja e komisioneve përkatëse, e komisionit qendror të ofrimit të asistencës për të gjitha shtresat në nevojë dhe është krijuar skema dhe struktura përkatëse, e cila konsiston në ngritjen e grupit ndër institucional për ofrimin e asistencës shtresave në nevojë nga qendra deri në bazë. Grupi ndër institucional i ngritur pranë Ministrisë së Mbrojtjes së kryesohet nga Ministria e Mbrojtjes zonja Gjaçka me përbërje të njësër drejtues dhe kryesor të institucioneve, rrethuar nga zëvendës ministrja e brendshme përgjegjëse për çështjet vendore, drejtori përgjithshëm i shërbimit social shtetëror, drejtori fondit sigurimit të detyrueshëm për kujdesin shëndetësor, drejtori i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, drejtori përgjithshëm i postës shqiptare, drejtori i Departamentit të Sigurisë pranë policisë së shtetit dhe ajo që është më e rëndësishme për të qenë pranë që të gjithë grupeve në nevojë, janë ngritur shtabet koordinuese në qarqe, në bashki, në njësit administrative dhe pranë fshatrave. Cilat përbëhen gjithashtu nga drejtuesit kryesor të pushtetit vendor, duke filluar nga prefekti në nivel qarku, i cili mbledh dhe përditëson gjithë aktivitetin nëpërmjet kryetarëve të bashkive, shefat të sektorëve të mbrojtjes civile, drejtori policisë vendore, komandanti i shtabit. Pra një punë operacion letëri mirë organizuar deri më tani. Është një operacion i detajuar deri në qelizë. Shka do të thotë që deri në njësin administrative, deri në fshatin më të fundit, të gjitha shërbimet e shëndetit të publik, apo dhe të shërbimit të spitalor, apo dhe të shërbimeve të tjera sociale, do të vinë dhe kanë filluar të vinë në ndihmë prej ditësh, të gjithë shtresave në nevojë, të cilat të gjithashtu janë përcaktuar me vendim të komisionit të duke marrë në konsiderat asistencën për dërgimin e pagesave mujore të këtyre subjekteve që përfitojnë nga programi i mbrojtjes sociale, dërgimin e produkteve ushqimore falas, dërgimin e produkteve ushqimore me pagesë për ata që do të paraqesin për pesën. O kur thoni shërbime spitalore, çfarë përfshin? Shërbimet spitalore bëhet fjalë për shërbimet e klinikave apo dhe të shërbimet e spitaleve të rajonale, pasi përveç aspektit të COVID-19, të gjithë qytetarët mund të kenë edhe nevoja për prezencë shëndetësore të tjera për t'i trajtuar apo dhe për të trajtuar sëmundjet ndryshme kronike të cilat janë jashtë spektrit. Pra ju mundësoni transportin e tyre në spital, zoti Çako? Por vizita, pse jo, në shtëpi, në përmjet mjeku të familjes. Mund të shkoj dhe mjeku në shtëpi, po. Dhe dërgimin e tyre në spital, nëse bëhet fjalë për moshat, cilat janë të moshat e tretat, cilat e kanë të pamundur për të shkuar në kushtet e lëvizjes së kufizuar. Keni patur raste të tilla deri tani? Keni patur shumë raste të tilla? Ka qenë... Sigurisht që ka pasur raste, janë trajtuar më një herë, janë vendosur grupe patronazhi në nivele vendore në të gjitha njësitë, të cilët përgjigjen drejt për së drejti për një numër të caktuar
kryesisht pensionistësh, invalidësh apo grupesh të caktuara në nevojë, të cilat të fokusohin, kanë kontaktet e personave në patronazh, i kontaktojnë ata dhe shkon më njëherë shërbimi sipas nevojës për katse që ata kanë. Ndërkaq, deri tani ndihmat e para, çfarë kanë përfshirë? Çfarë kanë brenda ndihmat? Ndihmat kanë konsistuar në ndihma ushqimore, për ato kategori familjesh të cilët kanë qenë në nevojë urgjente. Janë prioritizuar që të gjitha familjet të cilat kanë pasur dëmtime të banesave nga tërmeti 26 nëntorit, të gjitha familjet të cilat kanë qenë dhe janë në qadra deri në momentin e rindërtimit të banesave të tyre, janë kontaktuar që të gjitha dhe pothuajse jemi në fazën përmbyllëse të shpërndarjes së ndihmave ushqimore në të gjitha këtë kategori, ashtu sikurse në të gjitha bashkitë janë mundësuar nëpërmjet administratave të bashkisë dhe të njësive përkatëse dërgimi i ndihmave ushqimore në shtresat vulnerabël, po dhe në shtresat tjera të cilët janë të evidentuara që trajtohen me ndihmë sociale apo invalida po, dhe kategoritë të tyre. Zoti Çako, ndihmat e shpërndara nga bashkia merren nga rezervat e shtetit apo vetë bashkitë kanë fondet e tyre? Jo, domosdoshmërisht. Bashkit kanë fondin e vetë në bazë të ligjit 24-25 në falë të mbrojtjes civile. Bashkit alukojnë, parashikojnë një fond për 4% në bugjetin e tyre, cili është fond që buron nga fondi dedikuar i qeverisë. Dhe ky fond është, ka filluar të shfrytëzohet dhe përdoret nga bashkit, sa që ka dhe një numër të konsiderueshëm të fondit që po përdoret edhe nga rezervat e shtetit për atje ku ka nevojë që të kompensohet. Ndërkaq, për sa i përket situatës tek rezervat e shtetit, a ka gjendje? Aktualisht është ky është një proces, qeveria ka akorduar një fond i cili është ka filluar të procedohet drejt për së drejti, rezervat ekzistojnë, por kuptohet që nuk janë pa limit. Janë rezervat cila do të duhet të kompensojnë ato shtresa në nevojë dhe jo gjithë popullsin, pasi asë në vëndë në botë nuk besoj se mbulon gjithë popullsin me ushqime pa. Por edhe tregjet në tërësi, ne jemi duke ndjekur hap pas hapi dhe funizimin në tërësi të grosisëve të mëdhej të cilët të mundësojnë edhe funizime të ndryshme të marketeve, por edhe sasi të konsiderueshme të cilat mundsohen nga transporti ndërkombëtar apo edhe nga tregtia e brendshme. Dhe deri kur do të vazhdojë shpërndarja e ndihmave? Do të vazhdojë derisa të konsiderohet gjendja e pandemisë apo derisa të vazhdojë gjendja e jashtëzakonshme e shpallur nga qeveria në datën 24. Zoti Çako, ju falenderojmë shumë për këtë intervistë. Faleminderit. Dhe ju urojmë punë të mbarë.